30 punojnë të një fasonerie në Durrës janë dërguar me urgjensë pranë spitalit rajonal në gjendje fikti dhe me shenja helmimi. Ngjarja ka ndodhur mes ditës së shtunës. Gjatë punës, njëra prej punëtorëve të rrobaqepsisë ka humbur ndjenjat, teksa kolegët e saj të punës ishin duke u bërë gati të dërgojnë atë në spital. Shqesimet e ngjashme kanë shfaqur edhe disa punojnëse të tjera. Të 13 gratë që shfaqin shqesimi janë dërguar me shpejtësi në spital, ku dhe kanë marrë ndihmën e parë. Mësos se gjendja e tyre shëndetësore tani është më e mirë. Megjithatë, për vetë natyrën e shqetësimeve, të cilat ishin të njëjta për të gjitha punëtorët, autoritetet kanë nisur hetime për të zbardhur arsyet që sollën këtë zhvillim. Nga ana tjetër, dhe mjekët e spitalit rajonal të qytetit të Durrësit janë duke punuar për të kuptuar se cilat janë arsyet që shkaktojnë këto shqetësime tek punëtorët. Deri tani dihet se punëtorët u kishin të fikët gjatë punës, teksa ishin duke qepur veshje ushtarake, një proces ky më si zakonshëm për të.